Ja Allah bo për që jav kem i noti, po, a që jav ka dhonë, Zoti jav ka dhonë. Tash s'kem qa me bo. Hallall ju koft. Edhe duni me konë të gëzum se ku e keni martu motrën ju. Mjaft, mos më shurdha. Se kemi martu, pa e kanë gabit, hajna janë ato, pisa. Po nejse, kryesorja këshyr çfarë dere ka shku. Më ka zësh mu, çfarë dere? Derë qenefit ka shku. Ah, Nuro e Nuro, si të lujsh me mu, me djemtë e mi. Pa e din se çka të bëj. Veç ta qes natën i gjallë, e menoj diçka. Ka me m'njoft mu se kush o Tahiri. Ka me pa. Se kom pru punën dhe e këto të lujnë me mu. Valla bre, marre, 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 do të një ardhën. Pse me marre? Marre me i lënë pa punë, se duhet me i thirrën. Sa marre me i thonë hajde në punë. Kur ma mirë s'ke folë, Dullo. O, hallall të koftë, pasha Zotin, do Ngom, se lunë. ngom, Dullo. Deri sa kom marrë qëtu te shpia juve, vllavin tem, e kom sosën dajak. Mo be se, për që ta i ka mejta i baba jot, ma titën e, me slikën e titës atë në. Marre, ko, pisi plak. Apo shujni të dit, apo ju rejhit të dyve. Hës një ben shpe! E një zë çfarë bre? Ngo, ti kam respekt që i e gruaja e vllavit tem. Se për ndryshe, një dru ka shpina të shathi. Hec ben shpe! E nis! Hec be! Ha, dhe pashallah. Hec be mo ti po mo! Qa që po prekësh për ato Tahirin, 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 Po vllavin, babe Tahirin, kam, hec ben shpe! babe kam, qa po kujton? Isko, birim, merë Artanin e shko drejt te te Bajrami. Edhe shife, thuj, a ka më i shit një 300, a 350 copë dhen. Fali, po. She, nëse Nura i merr 200, ose si tha Dulla 300, ne 50 ma shumë. Shko merri një 5000 banka, edhe çoja ka parë. Mirë, be. A që bona do me na bo neve? Tu e ditë këtë katuni për ty se ti njeri titës. Mirë be qare, që ty e kina pru punën na? Po dhe po, ta shofim ku të ketë ma shumë dhen. A Nura, a ne. Po si mos shkojsh ti, atëherë Artan ti mund të shkojsh. Te Baci Bajram me Po, shkua? po, te Baci Bajram, e që ta fjallja thu. Valla be bo, nuk e dia ka jek njeri ma shumë pej një martese. Ma mirë be vrajem krejt, bili e di që jam liru. Se shka jetë më boti me këtë Nurën, shpyrtin dhe më ma hungër. Marre ju koft valla. Ju në vend se mu gëzu çfarë miq, ku janë të mri e çka janë të bo, ti më borxh do me hi, veç ta mrish babën tem. Unë në borxh kam me hi. Ta blej babën tanë me likës pantolle. Po më shile gojën, më zanë mos ta nima. Artan, shko te Bajrami, bëja qefin baba se mo me ndylën. Ma vëllani po shkoj, po inshallah sot i mormi deluki krejti ha. Inshallah. Se ma keni plas. Oh, goja të thatë. Bre pis, do shpani babës vetë. Artan, hec, hec shko. Op, Dull, çka ban be? A, ti mu doshte. Pse? Çka kene be dishka? Si të të nejtë rahat dishka të hongër. Ju, be bacë, se se mire na. E, be bacë, e, ka, ka me kallzu diçka se. Hajde, Se shiri mos vene nisi, pinaj ka. Baba, do me marrë do hajvanat. Plot. Po çfarë hajvanati be? Kur s'keni marrë me hajvanat? Kur s'keni pas? Kush be? Po baba plaka marrë be. Bele baba do me marrë 300, 300 copa dhen. Po jo. Kur s'keni 10 lopë, 7 kuaj. Bile dhe një shtallat e ndreqë, më shë do të marrë, anena do të bëjë, diçka që nuk e di. S'di që keni pas në herë. Ja. Bile dhe bleta më do me marrë, s'di sa ka me pas, mas shpisë kënë me i nanë. A një me ki, a hajgare të bo? Valla, po që ashtu baba tha, bile keshte Tahiri i kallzova, ketu plas njeri. Po, baba e ju që mi kallzua? Po, be. Po, kush tha ti që baba më ka qua dje? Jo, vish ma mërë menja. Pas kemi bliju hajvanat. E, e, bacë Nazmi, a do me punu të na? Jo, be. Punë se pa punë, po rri që to. E, po mirë, më të bëri që. Unë e shkova, a mes një se kam të thamë. Ha. Kur të më vejtë në alkit, kush rritë e lisi, Nazmi pisi. E, drejt që ta. A, pis bre. Enis babës, Goka, ata kanë me bo çmos, veç me na shku neve. Edhe kanë me vetë për dhentë. Po na kena me thonë se jemi të ndreq shtallën, ala se jemi gati. Mirë ki. Se për dhentë, kemi pagujtë. Po, më bëjnë me thu që kanë me bo, bështë nështë ato. E, këtë shkon me një edhe ty e. A që tash ka me qitë fesat me djemtë e vetë. A thu, be. Me. Hej, shallah. Thot shere djemtë e nusë u kanë mrrinje. A ato kanë me të kërkun. E, sa to, nuk ja din rendin punës nga babës. A është i shke ka pasonien, ka me shti, a në dhen, apo krejt tokën ka me mjellën. Se ato të punës nuk janë, o djale. Ja, ja, ja. Valla be, unë qatë iskës pak e kam. E. Sa i pak maj meqëm për matë, e di po, se se këto qertë, s'marin vesht, ama qatita mos po na heton neve se ne kemi pas veç muhabet këtë punën e dhenve. Po thua? Që, qati e kam gajlën pak. Po jo, bre babës, kejt një hutër janë. Ta, pas një nuk janë sagllam ato. Krejt shpis janë qasi. Po, po këshire ne kemi mustrën, kemi në shpi, këshire fatë. Si me pas 12 vjetë. Shka i ka men dhe lunë me cutë lastëk. Ja, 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 mos thuj, mos thuj deri deri që jo, se fata, e spreto fata. Që, që, këshire shë... Ka dalë, bre, këshire shejtoni, këshire. Se kur me di që po folmi për ata. Mas të herë ndoshta o kon, të fshin të pastru se veç punon. Qu, qushka, qushka, një sodite pak. Qu. He. Jetëm fshin një ditë, veç, veç pse po ki qef, a di para ti ka me rref. Ma e men. Se di se çka i bëjë në. Jo, o, i lutna Zotit, mos ta shoh naj ditë synin e ajmë. E duhet me vra vetin. Si jeti qerre. S'ka ma si gjali une. Ani, ani. Me ke këtu në koka, sa Ka dhe Artan? Se që pa ka gjithë, pas ke dormi iskën. Pa o, bo be nervoz dhe diçka, s'ko fajt i be dhe s'dul. Me kombre? Me tyja? Ja be u bo nervoz me bobën, se kaj qoj dreqi që ta miqtë e mi, fill fesat janë të na prun. Erdhën kishe me bo muhabet i përmenën, kishin mi ble da dhen. Tani ti bobën e njej, floka i dul, u kall. Ani de, babën të mos e nga, me shtikiti mo. O, leben as me poshtë zotin, se ju ka tek atina tash, me shkunet e bajrami me vetë, m'ja marrë dhent krejt, sha i ka. A, mos me nëse kini me po hajrë. Jo veç për inati ku që ti marrë. Valla be Nazmi, krejt u farufshin e floka jo dalt. Se besom se më do ditë kam ja mojt mo kryet ato më vlu. E, ngojte Nazmien, moje me miqtë, se më vjen keq me të thonë, veç baba jot, prej inati që e ka në zemër, qështu ka metë. Le be Nazmi, Pash zotin mos ja nis tash me ma lujt mua ti njerin e mirë. Se u rrita qëto pari boll mirë të njerë ty. Hajde Nazmi. E, inshallah Allah më jep ymër, ti shoh ta kqyr kështu deri kur kam emrin kështu. O Enes, Enes pasha zotin, pe dije, ky baba jot, këta të e bo veç për inatit babës tem, ama nga më shopet thamën e ty. O mos më nervozo, se ju helmoj, e ju paloj kejtve, e ti pasuninë e babës tan, e harxhon me babën tem. Pse be tu hi n'gjynahe? Pse be tu hi n'gjynahe e ke marrë këtë babën tem, mu edhe veç përpara babën tem, baba jot dulla, baba jot dulla. Po sa herë be babës tem ja ka dash puna, sa herë ka punu babem, çka s'ka provu babem, veç me përparu. Nejse, s'i ka hec kurgjo, ama pse be mos me provu dhe me dhen? Qysh tash edhe me dhen e provon? Ndoshta i hec me dhen. Qysh more ndoshta i hec, una s'jam te pa këtë muhabeta? Unë e di se për inatit babës tem jeni te bae. Çfarë inati be? Mos mi ka dhent baba jot aty. Oh. Dy pula në borsi, ka paska për inatit babës tam pas më bo. Për inatit babës tam, më më është me thon kur ta vënë ke baba jem naj syret ma të madh titës, atëherë po se që të se përveç syretit titës babet, s'jam të paunit të babet. O ti vallaj nuk jam mirë. O pasha Allah më kini smue. O zot, o zot, ani mo që këtë dullën, ani mo që këtë dullën, o zot, mi është i thojt në fyt, nuk ngina, e coptoj. Provoj be, provoj. Oh, mërë. Provoj be, kapo me dullën, kapo edhe e sheh ti. O vallaj s'jam mirë. Kapo edhe e sheh, se shumë të ka qelë ti goja kohën e fundit. Oh. Provoje. Oh, mër baba Tahir, mër baba Tahir, oh, me kanë ta çoj një zog e t'i kallzoj se vallahi nuk jam të mirë. Kqyre si se koha shumë nxehtë, e zogjt i ki nëpër reka të fresku, se dush ta që dullën. O, Baci Bajram, e sa mirë që të gjeta, që tu e s'u munova të shk... Të shtalla me ardh atje nalt. A jeni qysh jeni? Mirë be, faleminderit për Allahit. Po Tahirin që kam? A unë kam dheta? Po e ty be mirë, o be gjonë se gjonë. T'ju kish plok, inati, qysh e o plok me vjet, vallaj shkon ma i mirë në shpi t'vet, po mirë, mirë. Ha be, o djalo, më dukesh diçka jo mirë. Çfarë halli kije? Baci Bajram, baba më ka çu, a ki 350 copa dhen, me na i dhonë, me na i shit neve, t'i pagun Sa dush, ama veç m'ja dhonë ma të mirat. Po çka i duhen dhent atij be, ai asnjëherë nuk është marrë me gjanë. Po i se di be Baci Bajram, një paq me i kry punë mirë. Sa o gjallë, bili t'ja bojmë me mos t'jesin sytë çelë, se o bo marak shumë. Po be, i kam. Po, boni selam babës se nuk është lehtë me u bo çoban. Baci Bajram, na Jem dy vllazni e nuk e kem fort problem për çoban, i dolëm krye diqysh, veç ti mujsh me na kry punë, ose mujsh mi gjetë dikun ose me na i dhonë. Po çka i duhen dhent atij be, kurrë ai s'është marrë me gja, kush të marrë vesht që Tahiri ka ble dhen, as ujku aty nuk ka vend. Po ti boni selam babës tand, mbas dy dite eja e merrni dhent. Baci Bajram, që boba t'i ka çu qëto 5.000 bonka kopor e tjerat kur t'i morë me dhent. Pa gajle dhent do t'i keni. edhe vend më të mira. Faleminderit Baci Bajram, e po shkoj unë njëherë se koxha i kam do punë edhe unë. Hajde të mirë meç, Baci Bajram. Hajde, boni selam babës. Faleminderit. E more Enis, me pas punu të Tahirit, hakikat, pa lëku këshin më një. Pa lebe, Nazmi be secili për veti, për zotin. Edhe ato munohen me të vetën, po çka kemi ju bo? Çka e ki shkryt me kametarët? Sa kishim marrë vesh që ju jeni tu ble dhen, shkoj Artoni. Ku shkoj? Me ble dhen? Na, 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 s'jena tu kuptu na. Ku shkoj, ku? Shkoj te Bajrami. 350 copa dhen mi ble. Mo be, ani me pa ba? Vallahi ti e di se pa u nal qëtu dikush. Kurkun nuk shkon. E be Nazmi. Ti ja këtë katunin kimi shti me u vra, ja ty kanë me të vra. Ah, Enis. A të kallzoj ki naj sen a, jo? Sa ke tu ja nis, sa ke tu ja nis, po erdhe. Ej, hajde shka, hajde esmi na pak. Hajde, hajde esmi. Allah hile që rëni. Ja, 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 po esmi. Ja, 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 rriti, rriti, Nazmi, po esmi na pak. Rriti. Po rëni bre dhe pak. Mirë, Enis. E, disa problemi në i kini bo te shpia. Pse be? Qysh pse? Që ato dhen që jeni t'i blej baba sa shtu duru. Për ditë kocin aty në hangër. Lebe, po është zotin se edhe neve na ka do një problem. Na ka do një problem. Ne deshtëm t'i marrna prej Bajramit. Po? Vetëm thirri njëri, hallall i koft dorën zemër shti. Tha, Enis, mos i merrni te unë dhen se s'mund ta i kina. Hallall i koft, s'muj me harru, vallaj mi ka pshtu, se disa pare, pasha zotin po. Se ne pi, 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 pi te Bajrami kem të i marrë, ama kur na tha që ashtu se s'mund ta, e lam krejt këtë punë. Aj, qale, shta si u radio. Aj të më shajtë sërbisht mua? Jo me çfarë të shajt me se s'merr vesh ti sërbisht. Kesh tu folë për babën tem, po heca unë, heca. More këti Nazmisë duhet me ja dhonë nëj darkë në erna. Vallaj po. A me pas dit që e ki që ka shko më në ronë. Po as nuk të kisha këshyrë se le mu mu dashuru në ty e me të marrë. E po s'o let me marrë dërë kësi qike. Ani bie kujna jam, ti duhesh kafen çdo sabah me ma bo mu. Oh, ty të kom marrë e shpia llugë o bo. Ditë bardha s'jem tu po. E ti po që çdo sen që bohet ketë për mi mu plas. Ma kanë pru të huna, ma kanë pru. E po nuk thëjnë kot. Mollën e mirë e hajnë krimat, e qajo mu më ka gjetë me juve. Bërën e për veti po plasi, pej si t'kom marrë ty, kurrë s'un jem knaq. Du me plas, veç zi jeta mu ka bo. Marre be duhet me t'ardhë. Desa u more, veç se nuk vishe n'derë babës tem ja morr dorën. E tash po më qet kajde ti mu. More unë me ty, kurgjo nuk kom. Po pse të kom marrë ty? Po pse më ke marrë pra? Pse? Masi s'më do pse më more në qafë? Kush tha be ty që s'du ti? E di që mu men të mlojnë mas teje. Po ti more më thave pse të kom marrë? Po i po dreq aj boba jem. Prej se të kom marrë ty, ketë zezat për mi mu pe gjunë. Shka s'po më bën? Të këshyrë me shfrytzu i notët e veta që i kanë që që 20 vjet për mes meje. Artan, ti si dush shkojmë te baba jem jetojmë. Ti e di se ai na ka thonë se erdh derën çelë e keni. Vallahi, shka të më bon që ky baba jem mu, e lyp me ja bo dhe qatë zezë. Se se nuk o tu shku mo. O, baci Bajram be, po qysh të kam bre, baci Bajram? A je qysh je? Po mirë be, biska mirë, faleminderit për Zotit. Po Tahirin, qysh e kam? A është në kom veta, pasha Allah. Mirë është, mirë është. O, pa ti s'ka heshi ky katon. I thash vllavit tanë që mbas dy ditëve të vini t'i mirrni dhente, jo me njëherë. Baci Bajram, kam me të kallzu diçka drejt, ama. T'lutna besom. Ha dhe Iska, ti e din që unë e kam respekt për ty. Ti ma ke këshyrë djalin shumë kur ka qenë në ushtri. E di, po pa tjetër e ko pas me e këshyrë se djali bacit Bajram, taman puna. Ngo baci Bajram, kam me të kallzu diçka, ama në të mese mes mu edhe teje. Neve as që na dunë dhe, po këti babës tem ju ka tek, Për inati bacit Nur, do me ble edhe ai dhen. Mu me sa e mora vesh, as ato s'ishin të interesu me ble dhen. Po veç kanë hy me ja shti flakën babës tem. Ai, pa deri aty ka ardhë puna. Po, mu Artani më ngushtoi, tha, dhe se baba më ka, po, ka bo selam që me ja shit dhen. E une nuk i shes dhen të të bëj belaja. Jo be çfarë dhen be, ne ku dime me këshirë dhen be, po neve edhe pa pare me na dhonë, ne, ne, neve na cofin dhen, o, baci. Jo be bir, ti rri rahat, se unë të di t'i due, që më njëherë ta kthej kaparin. Edhe bile kam u mundue që t'i qetësoj. Baci Bajram, s'ma merr menja mu që mund m'i qetësu ato dy, po ti këshirë provoje. Bane një sevap. Hec ti, e lema mu këtë punë, se une, inshallah, kam me i ndreq. Ma ban hallall, e faleminderit shumë, bac. Hallall, edhe bani selam babës. Alejkum selam. A morët vesh ta jo? Tahiri e kish mshel këtë pasoni që e ka. E kish çu Artanit te Bajrami m'ja ble këtë që e ka. A je i sigurt, ku more vesh? Pasha zoti, po... Ma sigurt se të Nazmija me marrë vesh ku go. Je, valla, kërkon... Shalter njeri aty, pa kalu dikush më nërë aty s'ka. Je, valla, kërkon Nazmija dhe ashtë sigurt, të ta he. Ama, ama ja prisha planët unë. Në zi është tash Tahiri n'shpi me, me, me gjemë të vet. A, bre, që ke bo ti? Ku, ku mos me prish planet e mia. Rebe çfarë prish me planet? Iskën, erdha atje dhe në veç e krejfa, iskën për kraje, tha, ju, po na kishe se e di, na jena keqin, atë një, çka ki ju, thash, leve, thash, do dhenë, çka kem ti marrë të Bajramit, thash, po thash, njeri mirë Bajramit, thash, më kallzoi që ketë dhenë ti kish smunta, e, thash, na e kthej kaparin, Jena tu kqyrë që të me ble dhen. Ato i kanë çu kaparin te Bajrami. E tash kur shkojnë n'shpi, jo i zi jam rejnë aty. Hej. Pse se la, po pse se la mi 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 mshel parat ata. Po i kam sheba të kaparin veç që ja kam thonë. Eh, qetë. Mirë. Po, nuk ka punë edhe te parja është ai, sa është te inati. Ku di Tahiri me gjetë dhen që tërkon? Përveç se te Bajrami. Te Bajrami unë ja prisha punën. A përse që shpëkollë? E kom di se shkë sa për ty e, sa për ty e, djali jem, këta familjarisht janë të smutë. Po, sa glam për i duhan, për kësë ka vëtën. Pse ne me gojë me çfarë doni, pse i të ingjë në palidje? Po shë një zot s'pi duhan. Po shë, lojnë s'pi duhan. Veremin e ka o djali jem. Reme çfarë veremi ti veremin e ka, më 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 shtim. Me të shpëkollë bre. Haj, ku. U ka ftov nëse në gjinaj, po, të, si të jenë teshat e juve të i lajt aty, ka dy sahat. Veremin e pas. O, me të po një. Allah, s'ka ilaç për këta. Allah e di se sa ka mu smu kjo e në ma tepër, bile dhe edhe ti dush mi bo hall, bile dhe në qafë neve na ki marrë shtaj. Of, of, of. Hini, hini në gjina. Hini be në gjina. Ju në kofshë mirë në si tham vetit të nisë. Artan, ngo, sash, kam me të kallzu diçka, ama ngo mirë. Allah e vëlla, edhe me të ngu, ty bën musha me mojt men, sen, mu, mu, mu ka oj kryet, o të më vlu. Are, a be ngom ti mu? Ngom se mu ki me pas në krah. Ato të nurës, as që e kanë pas ndërmen me ble edhe. Veç kanë orë me me nxi babën. Se nisin e zateta. Te Nazmije, zoti tha. Nazmije e kish kallzu që ti kishe shku te Bajrami. Edhe nisi ma lujti lojën, kishe kanë shku mi marrë dhen te Bajrami e i kanë kthy. Se të smuta ishin. Ku, e shka bujmë na tash? Unë ja kom dhonë mërë kaporin bacit Bajram. Qysh i morëm na tash dhen të smuta? O, çfarë dhen be, ato s'janë kon be te Bajrami. Ato veç sa me na shti neve në fitilin te shpia, mu përla. A shkojnë e pro tash te Bajrami, t'ja marrë paret? O, Arton, le be që unë e kom kry atë punë. Kesh, jo mora kaparin e bacit Bajram. Kjo, po qa i thuj mërë tash Çales? Aj, edhe kja nise me këtë çale, këtë... Unë du të iki pimenës me zë, ti, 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 ti nis me, me përdor këtë fjalë. Hajt se i kallzojmë krejt, drejt për drejt, shka është puna babës. Nga me vlo, për pa e lëshu qikën, e nuk e lonë, po këta ishin ishin pisa bre, mos me të lonë më shpjetë unë e rahat me nejt. A, ka dal, ka dal, nusja s'ka faj këtu. Ja dhe valla, vallaj, nuk ka faj, a di be shka bon aja për mua, a di sa shumë më don. O Enis, Çu more Enis se valla billa nuk jam mirë. O valla jam tu dekën. Ej, po des mo. O valla Që sa ditë që keni nisë? O pasha zotin këto tut. Ma kanë shtijet një farë. A janë nisë? O, uf, uf, vallahi nuk jam mirë billa. Shka kam be këto të njët be, ej? Pasha zotin të rishtim me hiq në dhomë. Këto të të... Që bënë rahat, që po të bëj rahat edhe dhe si në aty marrë. Si marrë mi dhe në trato ju. O ti, a bash po menon se unë jam të pas gajla merr një dhena shka bani. Po ma kini qa kryen bre me ato dhem se sot të më interesu bre të Po marrë. që be rahat e si në aty i marrë. O ti sot të më interesu jam të dek për vete. Ban ma një qare. O mu ka përzi Po jam të të pa, jam të të pa, edhe unë jam të të pa që si, qa të bëj? O ban ma bre një A di qare. çka? O valla jam Hajt po të çojmë te dada Xharije me të fri pak. O më reni çfarë dada Xharije be se s'jam për... Ta shti në plumën e diçka, po vallaj po. A disa njerëz ti rahaton. O ti djala të mu vjell Ajo, diqa. ajo kismete pi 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 bashkone pi ndane e ti me të rahatu. O veç më qu ty më të fri pak as më të rahatu se si e hiq kërka. Po More nuk jam për Çe dhune po i, çe dhune, apo ose naj hoç, apo shkëre të naj hoç, të ditë po O i ti na. a je vem veti se si duk të... Jo, ne, unë për veti mirë jam. O bre. Qa më qëf do me u rahatu, shkena të ditë bashkë. O baba më qënë më naj doktor be se vallaj pasha Allah jam të dek. Diqa. A di çka ki be ti, ti ke hangër në konzervë të babet, që ka pru i s'ka pinë ushtria ti. Se i kanë merak të babëstan sa herë çka shofin veç të marrin diçka. Edhe mos me përdor hiç, veç ta marrin në shtëpi që ti ke hangër në konzervë prisht. Çajo ta ka bo? O zot, o zot, Allah ti pruft. S'mundet që tërsen. Allah ti pruft ato men se hiq kërka. Ki marrë në trevanjet, ki marrën. Qu hop më pisyve mos të të shoh se jetë të më kup edhe ma shumë. Qu hop, dilëm pisobe. Enis! Enis djali jem! Hajde me babës se po shkojmë sheher. Hajde çu! Mund, mund, mu më lane ti me shku në sheher. o z- Këto, këto prapë. Që o bo, veç pak, veç pak. Enis! Enis dil po të tham! Me një herë me dalën! Merre dullën be shko. Nëse di shka thash. Ej, more zot, hip se t'vrava, zhdrip se t'vrava. Qu për ma legenin. Qu, qu, qu. Enis, pe, pe atë baba. O, shko. Nga babës. Si jam të shku në sheher. Po më kish thirrë Bajrami te shpia vetë me një rend me shkue. O Enis, e ka ke vëlla krajnë? Po, ani të shko, çka po më thirr mua? Po, po, a të vjen si dush? Për rrëme që ki merë këmi rast unë të kam O Enis, e ke vëlla se mite. Heca, heca, unë se nuk e di, jam të mendu, shka më ka thirrë Bajrami. Po, po. Po, ani be shko, çka, bërë bosh kërkujt si ki. I, shumë, shumë. Krynë të naltë të shko. Po, po, o Enis, ka të vëlla se mite. Ti shko kështu, në, unë veç ma bete kam e di demek, ti shko, unë të rimas. Shko se zvis sa, sa problem. Që po thëmë, gabon, vjen mas meje, ma ju mirë. Ju, Shë. be babi, hiç sa problem. Shko, baba. O, e nis miteve, i kjo vëlla. Po unë be vëlla më, ej, po çetu me kujt ju se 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 nishime më më kanë marrë mend atë mrena. Unë do të më shku një ke Bajrami, të shoh pse më ka qu fjallë. Hec, hec më se le pa shku bab. Artan, birë mos ke fol një sen, ne gabim ke bo. Ja, valla bob, sen s'kum folën, e shkova që shumë the ti, edhe respektova, se unë e respektoj shumë ata, sen diçka s'kum folë të keqe. Hec bab, mos u vano. Të ka respektu, respektoj edhe ti. Qu? Mos Ja, u mos e vano. le bashku bob. Hajde Tahir, se pa të thirr, nuk vjen ti. Ah, a Bajram, sa herë që unë shkoj në muhabet me burra, pa qëllon edhe Nura. E ku është Nura, s'është Tahiri. Njoni është zjarmi, e tjetri o fitili. Tahir, i kemi bo ball disa vjetë. Ah. Pleqnia do kafe edhe muhabet. Ball be ma me gibet. A ka bujrum, o Bajram Begu? Bajram, çka më bone? E di që t'ja the dorën si krane. Hajde Bajram Nuro. Bajram si je, a je mirë. Bajram Nuro, shpit që hajes e jo n'odat belajes. O, mu ka përzi Po jam të të pa, po jam të të pa, edhe unë jam të të pa që si ç'a të bëj? O, po në më breni Po di çka? Me çube të Ki smut, s'ka ku një tre. Që ke kesh me ka, s'ka. Se ki të shkrume kërkon Se ki shkrume. O, valla jam Hajde po të çojmë te dada Xharije me të fri pak. Po lene mërë Po, valla, po. Xharije, mërë gjatë. Ta shkrim një plum, ani që O, Allah, jepi me. S'ke duhet këshirë faltën për një Allah ti pruft. S'munet që tërsen. Allah ti pruft ato men se heq kërkaj. Kemo... Të mos ban hajgare, Enis. Fate, fate ka. Kemo në e trevanjet ki marrën. Allah ti pruft men. Mund më lane ti me shku. Mere dullën! Që arë të tolin pak më nalë, që të tolin pak më nalë, Mos... Mere dullën në bashkë. I qiti, ore, krejt. Ja me shku kat. Nuk i thirë mua. Po nëse të të vllajn. Mos keq be. Mos kesh be, mos kesh, mos kesh. Ani të shkë çka po më thirë mua, po. Jo, dulla ka. Ani që të vi, ani, a, a të vi si dush. Po, Tre, a shkojmë? Mos më shishë pak. se shti shumë. Rrebe që aty hecë, unë se bash jam të menu, çka ka, çka ka me, me, me na thirë. Kur, ne. O, neve mos do dalim, mos dalim pi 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 teme. Mos dalim pi teme. O, Nazmi, le, le. Le, o Nazmi, le, le, le. Mbledh më rek, mbledh. Po. Ja veç kemi. Na. Miti valla. Mita valla, e mita. Ja. Dulla, duhan pi kjo, saglam. Valla po. Shudi. O ba, kjo garant pi duhan. Po thua. Sa, nom, duhanin e pikjo. Po kollë, bre. Pa, ku, Gjynab, u ka ftoh. ku kesh, ku s'u kesh. Gjynabe u ka ftoh, që aty vazhdojnë. S'u kesh. Se a jam Elma una? Po Dulla, s'ka i Veç pak, veç pak, se se soson. Po, prit se sosat.